Përshëndetje, jo Beni këtu. Ida me porren këtu për skajtë. Spektatore. Se po e shojmë ambrenin e Ida. Sot na e kina fest, po, përshëta. Fest? Qka festoni ju? Sot ka fest e gjithë Zvizra. Nuk e di qka është kjo. Do më onë një dhe me kise ka shkua Jezusi ka fluturu në hapsira, në qjela, sa po di jone. Po? Nuk i di jone këto pa regullat. A, ve që dini që keni pushem, jeni të lirun për punës qash. Po, pushem, qaj me rëndësi. A, ditë pushimi në Zvicër. More, thëjsh a une qka s'posha shumë vetura sot në Prishtin? Ditë pushimi në Zvicër ku ka? Qka ke tema? A, tema. Një personi që është kreti pastër, do me thonë, nuk ka nacionalitet, keni me janë vesh tri karakteristika ose tri tiparet shteteve që ju i pëlqeni. Por shemull dikushta inovativ si tajlandezët, apo, qështu? Tajvanezët. Tajvanezët, dikushta si gjermanët punëtor, dikush si kinezët punëtor, si zvicrant rogën, qështu? Shqiptarë si shqiptarët punëtor. Po, jo, jo. Trem. Absolut, nuk mëjna me më huqë si jena punëtor. A jemi. Po, është në Kosovë, rëthona tjera që jene në Kosovë nuk i vlerësojnë të një njerës, nuk e kanë vullnetin e punës, për atë arsye. Se nuk o që si jena punëtor, jashtë zakonisht jena shumë punëtor. Për mendimin tem, japonesë, unë i vlerësoj shumë, janë shumë korrekt në përgjithësi, janë shumë, bollën zvicrant për strekë që shtojnë sakt, po veç japonesë jam kalorin. Japonez, të me thonë. Po, ja, absolut, me mjekësi, me shkollim, me punë, me gjithë shka, du më thonë, japonez, du më thonë, jënë një popullë për mendimin temë, që du më thonë, i vlerësojnë gjdo minut, gjdo sekundë, aty të ta sekundë, jo shumë i malë. Në realitet, më du vanu të i treni një japoni 3 sekundë, du më thonë, me njerë, du më thonë, merë intervenim, du më thonë, kjo e koruvës, për shfar arsë ju vanu, është edhe Zvicra për kundrazi, për Zvicran du më thonë këta e qëmojnë du më thonë punën e vetë shumë edhe e vlerësojnë edhe e bojnë du më thonë që më thonë detajlisht 100%. Si zakonisht du më thonë për djathnat, për qëkulladat, për orat, këta i kanë du më thonë që du më thonë i punojnë, du më thonë me shumë, me dëshirë, edhe du më thonë kanë vlera shumë të loja dhe si më thonë e respektojnë du më thonë punën që e bojnë. Do me thonë japonez, zvicrant, shqiptarë të thë janë punëtor, po, tjetër në ikon? Po, në përgjëtë, okej, da shtë i kanë se cilin, se zilë popull ka diçka, do më ato të vetin, sa shpo dizi, da shtë me... Da fina, shqiptarë të bojnë të rëshit e mira. Në dhe flijat. Si zakonisht, italian, do më thonë njëve si popull, nuk ka qka me hongër, atë e shtë ataj pa e bukra në trup, është dhe pa mundër. E diskutu me abin maherët për stilin e italianëve. Ata kanë qashtu du më dhonë, ata kanë du më njën gjendje njerë me hongër ditë bukë, po mu vesh bukur të në dhenë. Frances du më dhonë kanë shumë rafë shjetën, si zakonisht. Ata kanë du më dhonë, qëtë ka me hongër për nesa nuk ka problem heq, ata se lodhin të runin, është qashtu popu du më dhonë. Vendet Skandinave jënë du më dhonë edhe, ato du më kanë një vërtit shumë të pasë, du më dhonë, se për arsuje se janë shumë edhe ata përpara, du më dhonë, jo vetë Zvicrës, po Evropës, ko gjë e cina ata përpara neve. Vendet si zakonisht në Norvegjia, Suedia, Finlanda janë tri vendet cila, du më dhonë, për shkollim, për punë janë, du më dhonë, shumë i përcaktojnë, du më dhonë, janë ka luftojnë për me po 4 ditë punë, atje. Që 4 ditë? Po 4 dit, edhe ato e kam bo një test, dhumon 6 mujt dit, një nkon shumë efikas, dhumon ka dalë prodhimi 40% ma shumë se sa që u kam me 50 pun. Për atë arsye, dhumon të ashtu vetëm kur të bëhet ligji për të vëqe shumë. Po, i kanë regullu ata sendet bazike, nuk kanë të regullu me. Kanë punu ata për me i bo edhe 4 dit pun të ashtë. Qëre, abi, na du më thonë i kena sendet na pimorëm të gatshme, na vetë du të mi i vlerësu edhe mu respektue. Si puna, si punëtori, si në rari punës, shumë venet, ashtë të mështë i marëm, shembu, shkën të, atje shkën ora të e fillon puna, ata janë haretu pi kafe 9 ora. Kjo është ndohë të zgëzën të, pi kafe para të e po kry, fillon në rari punës, është rari punës, të imë të mëjtë. Pikërish, pikërish. E këtë mëndë që, e na i kjena, për na si Kosovë, na i kjena të gashme, na nuk i marëm të gashme, të pikrisht, shumë mirë e tha, po më pëlqen Beni që e tha që na nuk kena nevoj me shpik kur gjo,
Vetëm sa je i Zoti me implementu ato që kanë bërë shtetet tjera që janë zhvilluar shumë. Nëse je i Zoti mi ndajt karshi çati sistemi të punës në këtë rast, normalisht e kemi pas sukses. Nëse nuk është mentaliteti, atëherë është pak është e kut. Po, duhet më ndryshu, është këtë tendencia. Mendësia kolektive, po flasim, se nuk mjafton një person ose dy persona, tre persona, 10-100 me qenë në Zvicran e pjesa tjetër prej 8 orve me këqyrë vetëm 2 orë mi pas efektive, ta zojmë në punë. Nuk arrijen ashtu objektivat. Në regull. Arben, faleminderit shumë. Faleminderit. Kaloni bukur sot me familje. Falat Benedites, do fotot t'i ka dërguen e ida. Me tash po i shoh, faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit.